Të ndëruar shikues, zonja e zotrinë, mirë mbrëma, mirë se po takohemi edhe sont në edicionin më të ri të analizës. Unë jam Bashkim Vishaj. Nisim sont pak më vonesë se sa zakonisht dhe sont jam I ndëruar sepse jam mes tre profesorësh universitarë. Do të flasim për formalizimin e njohjes së Kosovës nga ana e Izraelit. Në fakt sot u vendosën edhe marrëdhënie diplomatike mes dyre dy shteteve, por do të analizojmë edhe atë çfarë po ndodh në fushatën ose para fushatën zgjedhore, ajo çfarë ndodhi sot në Skënderaj, që zoti Kurti u prit me fishklima, por edhe zhvillimet e tjera. Me mua në studio është sot profesor Ibrahim Gashi, mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Profesor Muhamet Kelmendi, mirë se erdhe. Muhamet Hamiti, më fal, të lutem. Dhe profesor Milazim Krasniqi, mirë se erdhe. Pa dashje, nuk e është diçka. Profesor Gashi, me që ju kam për të parën herë në studio, dua të nis me ju. Sot do vendosen marrëdhënie diplomatike mes Kosovës dhe Izraelit, një njohje që është pritur goxha me entuziazëm në Kosovë për shkak të dimensionit dhe rëndësisë se mund të sjellë edhe të tjera në aspektin ndërkombëtar. Çfarë thot kjo? Po sigurisht u tha gjithandej sot nga të gjitha aktorët publike politikë se është një ditë e rëndësishme, një ditë historike për Kosovën. Sot procesi i afirmimit ndërkombëtar të shtetit Kosovës mori një mbështetje të re, mori një impuls të ri nga një shtet shumë i rëndësishëm që është Izraeli. Dhe për më shumë, në një farë mënyre, kjo njohje vjen në një kohë kur ka rëndësinë e saj në shumë dimensione. E para është se Kosova në 2-3 vitet e fundit ka pas një ngecje në procesin e njohjes, por mos me thonë edhe ma keq ka pas një tendencë nga ona e kundërshtarëve të pavarësisë Kosovës në krye me Serbinë, përkatësisht protektorën e saj tradicionale Rusinë, që me stopu procesin e njohjes, madje të disa shtete me provu edhe një proces që nuk është që është i rrallë në marrëdhënien ndërkombëtare, procesin e çnjohjeve. Serbia ka pretenduar se ka arritë të ketë efekt edhe në këtë drejtim. Prandaj njohja nga Izraeli mendoj që është një përgjigje shumë e fuqishme këtij, kësaj tendence të kundërshtarëve të pavarësisë Kosovë, pra shteteve jo njohëse, dhe për më shumë është e rëndësishme se hoqë edhe dilemat, njerëz të thonin se Izraeli do të njohë kur Kosovën, ka pasë edhe asë zërash, por në krejtë atë që sot në një farmyre Kosova e festoj, pra formalizimin, vendosin e marrëdhënieve diplomatike me shtetin e Izraelit, meritore më e madhe në krejtë të mes është janë Shtetet Bashkuara të Amerikës, partneri strategjik dhe më i madh i shtetësisë së Kosovës. Marrveshja e 4 shtatorit e paralajmëroi, në fakt ishte pjesë, njëra nga pikat e asaj marrveshje ose diskutimi që u zhvillu mes dy presidentëve me ndërmjetësimin e palës amerikane para presidentit Trump. Pati edhe aso zëra që thanë se kjo nuk është njohje, pastaj patëm një konfirmim, veç ta përfundoj me 21 po mduket shtator, vetëm 2-3 javë pas marrveshjes së 4 shtatorit, ambasadorit të Izraelit në Beograd, Vilan, nëse zgaboj emrin e tij, kur tha që me një shkurt do të formalizohet vendosja e marrëdhënieve dhe kjo ndodhi. Kjo flet edhe për seriozitetin e politikës, edhe politikës jashtme të një shteti të fuqishëm që është shteti i Izraelit. Profesor Hamiti, e tha profesor Gashi që është njohja vjen si pasojë asaj çfarë ndodhi në Washington në takimin e shtëpisë bardhë, biseda telefonike mes kryeministit Hoti dhe kryeministrit të Izraelit. Pat shumë kritika për atë çfarë ndodhi në atë takim të Washingtonit, madje u tha që vetmja gjë që mund të theksohet ishte kjo, dhe të tjerat nuk mund që të jenë edhe aq shumë dobishme për Kosovën. Sot u konkretizua kjo, mund quhet si diçka shumë e madhe për Kosovën? Jo, janë nga Izraeli, konfirmimi vendosja marrëdhënieve diplomatike është një moment shumë i rëndësishëm. Ne jemi mësuar dhe kemi thënë shpesh edhe për njohjet e tjera, fundja çdo njohje e Kosovës nga një shtet antari OKB-s është e rëndësishme, po kjo bëhet edhe më rëndësishme edhe për arsye që përmendi profesor Gashi, për faktin e ngecjes së të tjera, po edhe më shumë për faktin se një shtet si Izraeli, një civilizim, jo vetëm një komb i moçëm, një Kosovën edhe një dhe kushdo që ka parë ceremoninë sot, unë e kam parë drejt për drejt, ka parë aty dhe ka ndjerë ngrohtësinë
e këtij momenti edhe për Izraelit, natyrisht edhe nga Kosova. Domthonë është moment mbas një pune të gjatë të Kosovës, të institucioneve të Kosovës, sigurisht dhe të qeverive të mahershme dhe me ndihmën sigurisht të Shteteve të Bashkuara, po është një histori e raporteve shqiptaro, po e them hebraike, që njihet edhe nga Izraeli dhe çmohet edhe prej tyre dhe po them rezultati një pune të ngulmë shumë vjeçare, sepse kjo nuk ka qenë njohje që do të mund të vinë të letë. Bilet, po të vinë të letë, do të kishim marë të mirë qenë, ndoshta. Kjo nuk ka ardhë shpejt, po ka ardhë në momentin e dur dhe besoj ka me pas, po them, një pozitivitet të madhë, jo vetëm për relacionet bilaterale Kosovë-Izrael, po edhe për relacionet e Kosovës me vendet e tjera, tash miket e Izraelit dhe natyrisht anës jetës. Profesor Krasniqi, në qovë se shikojmë historinë, Kosova, shqiptarë të Kosovës dhe Izraeli, qytetarë të Izraelit, nuk është se kanë pasur armisi asë njëherë. Dhe prandaj, gjithë kjo historia që u bë, ka që shumë që u vënua njohja e Izraelit, në qka është më shumë rëndësishme kjo që ndodhë sot? E para, çështje që duhet të theksuar është që shqiptarët dhe hebrejt janë popuj të vjetër, natyrisht ata janë, si që popull edhe i librit, popull i Biblës, me një histori të jashtëzakonshme, edhe në aspektin, si më thane, mesajëve hyjnore, por e vërtet arë që raportet shqiptaro-hebraike janë një të radhe gjatë luftës dytë botërore, kur shqiptarët kanë bërë pothuajse të pamundur dhe për të shpëtuar sa më shumë hebrej që kanë qenë nën thikën e nazizmit edhe të fashizmit. Ashtu që kjo, si më thonë, mitësi është farkua dhe maheret në kushte jashtëzakonisht të vështira dhe e vërtet arë që shteti Izraelit e ka akceptu, e ka përbrendësu këtë kontribut shqiptarëve për popullin e Izraelit dhe kjo sigurisht e ka peshën e vetë. Normalisht njohjet, se këtu kena një ish ambasador dhe një ish ministrit jashtëm, këta janë kompetent për këtë shumë ma shumë se unë, por njohjet janë procese edhe të kalkulimeve geopolitike, edhe të lojrave të ndryshme, interesave të ndryshme, kjo njohje nuk do të vinte, pa kontributin direkt, substancial, Shtetet Bashkurat Amerikës, dhe kolegët e mitë në rume përmendën, kështu që ka ardhë mërëna një procesi të përpikjeve të Shteteve të Bashkurat Amerikës për ta konsoliduar pavarësinë e Kosovës, dhe të gjithë shqiptarët me dy kokë ramen në kry, du të adinë që pa Shtetet e Bashkurat Amerikës Kosova, jo që smerë njohje, po nuk mbjetën. Në këtë rëthim geopolitik armisor, me këtë dobësi të brendshme që ka dhe me gjithë këto probleme, trauma që ka, Kosova duhet të kuptojnë të gjithë njerëzit që edhe kja njohi, edhe njohi tjera që do të vinë, edhe stabiliteti i Kosovës, afirmimin ndërkombëtar, vinë vetëm si fakt i këti, si më thonë, partneriteti. Në këtë aspekt është ngjarje pa dyshim e mirë, është ngjarje që jep shpresë që do të vazhdoj konsolidimi i shtetit Kosovës, natyrisht, kjo nuk është e mirë qenë nëse në Kosovë nuk e mbledhin mendin elitat politike dhe nëse nuk punojnë me seriozitet shumë atë masë deri tash për ta, të më thanë, bon fakt të pak thëjmë eksistencën e shtetit Kosovës edhe për të kriju këto aleonca strategjike cilat ma ne jemë mojnë në kom një shtetë dvogël si që shteti ynë. Da shojmë një komend dvogël të ish ambasadorit Grenell i cili ka qeni përshirë drejt për drejt në këtë çështje dhe ka bërë një cicerim në Twitterin e tij, Izraeli dhe Kosova zyrtarisht kanë lidhur marrëdhëniet diplomatike mes tyre dhe njëri shumë i përfolur, ambasadori Grenell në Kosovë, për atë çfarë ka bërë, ka pasur edhe reagime të tjera. Profesor Gashi, duke qenë se keni qenë edhe krye diplomati i Kosovës, marr parasysh edhe historinë e raporteve mes popullit hebrej dhe shqiptarëve. Pse është dashur kaq shumë të vënoj njohja nga Izraeli? Vesh një korrigjim të vogël, kam qenë zanenc ministër jashtëm, po du me qenë korrekt. Sigurisht që Izraeli, dhe më thotë, pozicioni Izraelit në atë, si me thonë, geografi politike ku ai ekziston si shtet, është mjaft kompleks dhe ka kalu në për një periudhë të sfidave të rënda në marrëdhëniet me popujt arab në region. Dhe
Natyrisht edhe Izraelin, e sotëm e kemi fal një mbështetjet fuqishme të botës demokratike në krye me shtetë dhe bashkurat Amerikës. Një farmyre rrugtimi Izraelit për të konsolidu shtetësin e ti, ma dje dhe për të afirmu në planin ndërkombëtar shtetësin e ti, sa i kryohet si shtetë me një rezolut, po me njëherë kontestuat nga bota arabe, ku bilen e rezolut nuk respektuat që në pjesën e tjetër të teritorit Palestinës të kryohet edhe shteti i Palestinës, që shishte mundësia, po arabet duke injoru këtë marveshje dhe duke kundërshtu me çdo kusht krimin e shtetit të Izraelit e hupin edhe mundësin që ta kryojnë një shtetë Palestinës mbi rezolutën e vitit 1948, dhe prej aty, do me thonë, shteti Izraelit ka ecë në për një, si me thonë, trajektore të vështirë historike për ta konsolidu shtetin e vetë. Dhe normalisht, ne kemi pas nevoj në procesin që nga shpallja pavarësis, kemi pas nevoj të marrim sa ma shumë njohje, duke qenë se Kosova nuk u shpall shtet me një rezolut të këshillit sigurimit, duhej që të provohej kjo rruga ma e vështirë, që të sigurohej njohje në njërë bilaterale me së cilin shtet. Dhe në këtë rrugtim, në base kanë qenë shtetë bashkurat Amerikës ato që në një farë mënyre kanë gjetë momentin e dur kur shteti Izraelit duhet ta njohë Kosovën. Duke qenë se ka qenë një komunitet i madh i shteteve islamike që e ka njohur Kosovën. Dhe unë mendoj që nuk është vonu, por Izraeli, mbase edhe ndonjë shtet tjetër i rëndësishëm, që ka në planin, si me thonë, në aspektin strategjik i rëndësishëm, ka hezitu me njoft Kosovën me qëllimin ndoshta jo për ta injoru dhe pengu afirmimin e shtetit Kosovës, po për ta gjetë momentin e duhur, dhe unë mendoj që kush i ka po imazhet e takimit në Washington, mënyra se si ullet në një anë Serbia dhe në një anë Kosova si dy shtetet plotësisht e barabarta para një superfuqie botërore, dhe aty shpallet njohja e Izraelit, aty ndodhë një bised mes kryeministrit tonë. Kemi duke ndjekur ato pamjet e asaj bisede. Pikrisht, këto imazhe flasin shumë për fuqinë e Shtetit të Bashkuar të Amerikës dhe për lidhjen përkatësisht partneritetin e ngushtë që kanë SBA-t me Izraelin. Pra, njohja vjen kur SBA-t ja kërkojnë Izraelit të njohje dhe për ta konfirmuar se kjo është kështu që është po e thamune, njohja shpallet pikrisht në shpinë e bardhë dhe në, do të thonë, komunikim të drejtë për drejtë nga event. Kështu që unë mendoj që njohja ka ardhur në kohën e duhur. Formalizimi i sotshëm dhe vendosja marrëdhënieve diplomatike flet për konsistencën e premtimeve që ka dhënë Izraeli, pra politika e Izraelit, bëhet fjalë për një shtet serioz, për një shtet me diplomaci të konsoliduar, me vendime të qarta politike, është paraqitur data në shkurt, ka ndodhur me një shkurt. Dhe tash këtu kjo i hedh nui krejt ato zërat që na i kemi dëgju që nuk kjo nuk quhet njohje, kjo s'është kështu dhe kemi ardhur para një fakti që e konfirmon edhe njëherë një mbështetje dhe një njohje të sinqertë, që tha profesor Krasniqi, një ngrohtësi në atë komunikimin mes zyrtarëve tonë dhe zyrtarëve të shtetit Izraelit. Duke qenë se po konstatohet që kjo njohje ka ndodhur faktikisht në shtëpinë e bardhë, është edhe një reagim i ambasadës amerikane këtu në Prishtinë, when our partners are united, the United States is stronger. Kjo është ajo që ka thot ambasada e Shtetit të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, një rikonfirmim për këtë misi, por është një reagim i Bashkimit Evropian, ish ambasador, që nuk po pajtohen që ambasada e Republikës së Kosovës të vendoset aty po ku Bashkimi Evropian nuk e nje Jerusalemin. Tashti, ne jemi në raportet që pare jemi me BE-n në këtë dialog të gjatë me Serbinë me ndërgjimecim të BE-s, në këtë proces të nga dalësuar për të mëson gati të pezulluar në rrugën tonë për këtë marveshë, dhe më thonë të mëse asë, ata BE-a ka qëndrimin e vetë, por se BE-a nuk e ka të drejten edhe së mund të diktoj, si të mos vendeve që janë ende antarët të BE-së, se si do t'i ndërtojnë relacionit e veta me Izraelin. Bile BE-së nuk i ka hjet a bëj këtë, edhe për një arsye tjetër, sepse pas antare të BE-së nuk e njojnë ende Kosovë dhe BE-a, në këtë dialog vjetëvjeçar, Kosovë-Serbi, me ndërmjetësimin e saj, praktikisht ka marrë një qëndrim, si që shojnë ata të ambiguiteti, si që quen konstruktiv në diplomaci, që po del që tjetë destruktiv. Kështu që ata e thonë, sepse është qëndrim i BE-s, po unë nuk e besoj që në afat të gjatë do tjetë kjo problematike, do të marrë kohë shumë që ne të mërim në BE-në nëse mërim dhe BE-ja është aty.
fundja është vështirë të thuhet, po është shumë e rëndësishme që ne kemi marrëdhënie diplomatike me Izraelin, që një shtet kaq i rëndësishëm na ka njohur dhe i kemi njohur, dhe kjo puna e njohjes së Kosovës në një mënyrë po kthehet në agjend. Që pas harruar një kohë edhe për këto arsye që u përmendën në fillim, për atë procesin e njohjeve që e propagon Serbia dhe në një shkallë edhe ka ndodhur për fat të keq, po të shihni shifrat, ministresha jashtme e Republikës Kosovës sot tha Njohja nga Izraeli është njohja 117, unë do të kisha dashur të besoja që është që janë 117, që është 117 është e sigurt, por që janë me fjalët e tjera të konfirmuar ende 117, sido që tjetë janë njohje të rëndësishme. Unë duat të flas për diçka tjetër, nëse më lejohet, më shumë se sa për kritikat e BE-s. Kosova, Republika e pavarur, demokratike, sovrane e Kosovës, është projekt i përhershëm. Është e palejushme, e pandmendume mirë që protagonist politik në fushata, në sezona elektorale, hynë edhe me një falëtsit pa durushme plasin për projekte të bashkimit me Shqiprin, që fletë mas pari për jo seriositetin e tyne, dhe në nën tjetër vendeve që dere sot s'na kanë njohë, që kanë hezituar për këta, po arsye tjetër mund t'i japë një argument plus që të mos na njohë, nëse tonë ata protagonistë të rëndësishëm, njerë që thonë duham të bëhem president, tjetër duham të bëhem kryeministër, edhe plasin për Kosovën në mënyrë të tillë, sikur ky është projekt i përkohshëm. Jo, Kosova nuk është projekt i përkohshëm. Kjo është me rëndësi, shumë me rëndësi se sa thot dikush për vendimin e Kosovës që ta çojë ambasadën në Jerusalem. Sigurisht nuk do të mund të prisnim që Serbia ta duar trokaste. Këtë është një reagim i presidentit Serbisë, i cili sot ka takuar në Elize presidentin e Francës Macron dhe ka thënë që kjo ka qenë e pritur që 6 muaj. Për këtë arsye, ne, pra Serbia në Washington me 4 shtator 2020 nuk ka dashur të nënshkruaj një dokument të përbashkët me shqiptarët dhe amerikanët. Nuk kemi dashur të inkurajojmë, por të dekurajojmë që Izraeli ta bëjë një veprim të tillë, por ja që Izraeli vendosi që Amerika është më rëndësishme se sa të tjerët. Kur flasim për rolin amerikan. Lexova sot gjithë çfarë gjeta për vizitën e tij në Francë. Ai është një lider, një demagog, një hipokrit, një burr i poshtër. Nga pikpamja jonë, por është për një men një njëri shumë energjik në aspektin e politikave që bënë favor të Serbisë, dhe kjo vetëm duhet në bëjë më të vëmend shumë, lidhur me sëmanë politikat e ti që i shkojnë në drejtim të Kosovës me efekte tipike destabilizuese. Ai ka qenë në shtëpinë e barë kërë është firmos marveshja duke përfshira dhe Izraeli, edhe njohin nga Izraeli, por për thoma është një hipokrit. Kështë një reagim që ditë shumë aty po, kërë pasi kërë të tjë kërështi. Ai ka dalë se kompak, do më hanë ato e në lojra që e i banë. Ajo që mbetet për te i kësaj është që presioni Serbis ndaj Kosovës është prezent, është permanent, nuk do të ndalet, për pjekët e saj, edhe për destabilizim, po edhe për ndaljen e njohjeve, do të vazhdojnë. Dhe këtë kjo ne duhet na bëjmë më të vëmendshëm, shumë po thamë ne, duke përfshirë në rend par elitat politike dhe institucionet, po edhe këtë shoqëri, që të punohet me më shumë vëmendje dhe me një vizion më të qartë. Këto që përmendi profesor Hamiti, realisht po na shtin te debati për fushatën. Një problem fundamental, dramatik, joni është që na kena një krizë të mendimit politik, na kena një krizë të mendimit shkencor në Kosovë, dhe kena alternativa që gjuhën që shtotë populli si lopa boglen, më falni për shprehjen, dhe ato ma ne kryojnë pasoja të të mërshme. Njënën nga pikat alarmante, sot që kishte Vučić, a është alarmus, është një beter politikani që ditë shumë, e kishte që po kryohet aleonca eri rrëth Haradinajt, që po e qënë Kosovë drejtë bashkimit me Shqipërinë dhe kjo do të destabilizoj rajonin. O burë, zëjtë e mualit e dinë, që Kosova nuk mund mu bashku me Shqipërinë, sepse Kosova ka marë obligime ndërkomtare me pavarësinë e saj dhe suksesi i Kosovës si shtetë. Nëse Kosova bëtë shteti fuqishëm, ajo mund hapë kapitullin e ri të integrimeve brenda shqiptare, në kuadrë të proceseve atlantike, evropiane, me Shqipërinë, me Maqedoninë, me Malin e Zi, me Bulgarinë, me Kroacinë, dhe kjo është fuqizimi edhe i Kosovës edhe i botës shqiptare. Dhe jo këtu, si më thonë, floskula, që s'kanë kur farëmbulese dhe që vetëm krijojnë, si më thonë, jafqon topin armiqve të Kosovës,
për me pa, që tha profesor Muhamedi, si projekt përkohshëm dhe për me godit dhe me tut Evropën me qëllimet ashtu quajtura qëllimet e mshefta të shqiptarëve. Për një men, nuk është fair me përdor historinë e dhimbshme projektin tragjik të ndërtimit të këtij shteti në fushata elektorale, jo nga asnjëni, nga askush. Kjo nuk do duhet ndodhte, por po tham kanë gjetë një popull që harron shpejt. Ka gjetë një popull që ka kaqherë më shumë dëshira, është ndërrimtar dhe i ka, na kena pas projektin e bashkimit kombëtar. Valla ka dështuar projekt, ka dështuar kohën e rilindjes kombëtare. Nuk mundemi me këtë rilindjen kombëtare dhe projektin e saj, duhemi me jetu në realitetet të reja gjeopolitike edhe me pa me maksimalizu fuqin tonë mbrana këtyne realiteteve në cilat fuqia jonë buron. Pikrisht nga partneriteti me NATO-n edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, normalisht edhe me Bashkimin Evropian, me gjithë problemet që i kemi me ta. Dhe padyshim njëri prej njerëzve më të fuqishëm në Bashkimin Evropian është presidenti i Francës, i cili sipas presidentit të Serbisë ka ambicie të mëdha dhe një gjeopolitike në mënyrë të përsosur dhe sipas ngryshjes nga të tjerët ai nuk ka frikë që të gjejë një zgjidhje më kreative për Kosovën në dialogun me Serbinë, sepse të tjerët po thotë që nuk janë të gatshëm për zgjidhje kreative. Çfarë nën kupton kjo, profesor Gosh? Po në fakt kjo është deklaratë politike e një presidenti që deklaratë politike më shumë për marketing, për opinion të brendshëm serb, ai nuk mund të thotë ndryshe, ne dim, Franca është fuqi tradicionale e kontinentit, nuk e mohon kërkush këtë, mirë po sot po edhe dje, politika ka qenë në fakt real politikë, gjithandej në përbot, pra ka fol fuqia ekonomike e shtetë, fuqia ushtarake e shtetë, fuqia politike, dhe na jemi dëshmitar të asaj se aktualisht në kontinent, Gjermania ka fuqi më të madhe imponuese se sa Franca në momentet caktume, po ato bashkërëndojnë veprimet dhe janë shumë mirë të koordinuara në kuadër të mekanizmave dhe të bashkimit evropian. Kështu që përpjekja me mbështet të një fuqie vetme evropiane, na e dim që BE-ja ka një politikë të jashtme të përbashkët të sigurisë dhe të jashtme të përbashkët dhe veprojnë kuadër të çatyre mekanizmave të politikës përbashkët jashtme dhe të sigurisë. Dhe rallë ndonjëherë shteteve që veç të fuqishme të Evropës lëshojnë deklarata për çështje që kanë të bëjnë me gjeopolitikën, me gjeostrategjinë, nuk është se Franca do të marrë një pozicion dhe një rol. Ai rol do të jetë i koordinuar nesër me Gjermaninë, me Britaninë e Madhe, po edhe me aktorë të tjerë. Nëse do të angazhohet më shumë BE-ja në procesin e dialogut, edhe unë uroj që të angazhohet, se deri tash ka qenë shumë indiferente, e ka lënë 2-3 njerëz që nuk e kanë shumë fokus Kosovën, madje vinë për shtetet që se kanë njoft Kosovën, dhe kjo s'ka prodhuar efekte. Na 2 vjet e kemi një farë stagnacionin, një farë, si me thonë, një farë ngecje, një farë vendnumrimi në procesin e dialogut. Dhe kjo e ka kriju një situatë jo të mirë për Kosovën, që t'jemi krejtë sinqertë, Kosova 2 vitet, 3 vitet e fundit, në planin ndërkombëtar, ma shumë shihet, kanë erë si protektorat, si para pavarësi, se sa si shteti pavarur. Ka një farë izolimi, dhe këto na duhet me, dhe ndoshta marveshja Washingtonit e ka thy këtë status quo, e ka thy këtë fargjendje anemike që ka qenë në politikën evropiane karshi dialogut, ku Serbia ka avancu në fakt, ka bërë sikur po dialogon me neve, dhe në fakt e ka minu në gjitha ndaj pozicionet e Kosovës sa ka mujtë. Marveshja Washingtonit, njohja për cilën sa po folem, janë momente kthese dhe unuroj që ndërkaq që të ndërlidhëm vesh me një fjali me kolegët që sa i takon politikës tonë, unë menoj që ka disa çështje në politikën e Kosovës që janë çështje bipartiake, janë çështje të interesit nacional, të interesit strategjik për forcimin e shtetit Kosovës. Dhe këtu nuk do të duhet kishte disonancë të aktorëve politik. Na kemi pas edhe një qeveri të fundit që shpesh herë kemi pa disonancën mes ministrisë jashtme, mes qeverisë, kemi pa, do me thonë, veprime të shkputura në nuk koordinim jo të mjaftushëm, dhe krejt këto e damtojnë në fakt që to i damtojnë që to çështjet e interesit madhor të shtetit Kosovës. Mirë, ne po flasim për politikën e jashtme, por në këtë parafushat që ende zyrtarisht nuk është nisur fushata, tensionet duket sikur janë goxhat në alta. Në orët të mbrëmjes në Skënderaj, në komunën Skënderajt, lideri vetëvendosjes pretendent për kryeministër me bashkëpunëtorët atje është pritur me veshklima nga një grup qytetarësh, sepse tash do të hyjmë të analizojmë këtë çfarë po ndodh në këtë kohë para fushatës dhe në fushatën që pritet ndodh, të ndjekim këto pamje, pastaj kthehemi dhe flasim për këto tensione që po ndodhin. Who's that?
Ishin pra këto pamjet të gjiruara në njëra matore të cilat i transmituan për atë se si një grup qytetarësh u shpren të pak naqën e se mund të themi kështu me vizitën që Zoti Kurti me bashkëpunëtorët e ti bërë në atë pjesë në kuadrë të parafushatës. Pse të duhet ndodhë të kështu, profesor Amiti? Pa ka, ka me thonë, damje, këj loja carimi sigurisht është i panevojshëm për një arsye tjeshtë. S'duhet t'jesh asë përkras, asë kundrështari për DKS dhe i partive tjerë për t'a dirë se ajo pjesë është pjesë që kam shtete, që ka i jep shtetet matë madhe për DKS dheri dikun edhe partijës e Limajt. Ta shti kemë një përpjekje të vëvës për t'hyrë në atë pjesë, kështu në shoh, se e kanë prita ta, a kanë qenë të organizuar për t'a pritur në mënyrë të tilë, nësë mund t'a dim, po i dëgjojmë zërë, dhe më thonë ka një par pak nësi. Ajo që hetohet në veprimtarin e vëvës, kudo, jo vetëm këtu, ta shti këtu ka pas mishklima, diku tjetër s'ka pas, është një loj mujshie që po përpichen t'a projektojnë kashi të tjerve, kashi asaj që ata qunë me një fjallor bolshevik klase vjetër, vës për përthonë edhe klasa përmysur në diska tjetër, kjo kryon sigurisht animozitet për anës tjetër. A e arsyton ju këtë vëprim? A e? A e arsyton i këtë vëprim? Jo, arsyton, unë jam njeri që besoj në politikët që ndërtojt me besim, me fjallë. Po unë dja ne, në vitet 90, ju keni këtu tre profesor që kanë qenë në mënyrat të veta të gjithë edhe njerë që kanë punuar për Kosovën e pavarë dhe demokratike. Ne kemi pasur mjetin kryesor fjallën dhe besimin. Jemi përpjek dhe kemi informuar njerëzit, kemi kryuar besimin dhe udhëheqja Kosovës në ato vite ka punuar me besim të njerëzve, jo me përpjekje që të indoktrinoj. Ju poshini këto ditë tash po kujtohet, po del që vëvëja para 15 vitesh, masi që presidenti Ibrahim Rugova kishte ndërruar jetë dhe ishte përcjellë nga qindra mira njerëz në ditën e fundit të ti, nga dinitar, nga gjithë botan, nga pjesa tjetër e spektrit politik, vetë vendosje që unë të kolaboracionist Rugovën, ndërsa thasin në atë kohë tralltar, dhe më thonë, ky loj sentimenti që egziston aty dhe që shpërthen do njëherë, kryon edhe kundër reagimin. Nuk pa e arsytoj, po përpiqe me spjegu, jo me arsytoj. Me thotë vërtetën, unë jam shumë i shqetësuar me faktin që dhuna si mjet për arritjen e qëllimeve politike në Kosovë është legalizuar moti. Dhe na mund me bëhe dhe tezë doktorate lidhur me dhunën si mjet për arritjen e qëllimeve politike në Kosovë, mas lirimit, gjo që pa dyshim është njëra nga arsyt pëse është mil, gjithë është kontaminu komunikimi, ambienti, është rritë gjuha o rejtjes, sepse në disa rast është po, veç mas vitin 2015 për shamull, është po që me dhunë mundet me u rritë elektorati edhe mundet me u fitu pushteti. Dhe kjo që shohim sot, në fakt është një model që është instalu me gazin në parlament, me gjujnë në parlamentit me zëllë, me rahjen ose sulmet fizike ndaj zyrtarëve shtetërorë, ministra zyrtarët latë, mandje dhe grave të zyrtarëve shtetërorë, dhe kjo e ka instalu filozofin e dhunës në politikë. Kjo është e të mërshme dhe është e keqë. E dyta, në fushata që të këndohë diçka kështu. Në kemi shumë shkurt këmë, parë dje patëm një incident të rezikë shumë, i cili ka mujtë me përfundu me trazira dhe me destabilizim total të Kosovës,
Merrin me mend me pasgjujt në një snajperist Albin Kurti nëse më ndodhë ndë një vrasje atje, ose mëse bëdhër zoti edhe onën tjetër, policia më ndërhyje me vrasje ndë një protestus, qka kishtë e ndodhë? Do me thonë, këto e në veprime të pamendume, një farë taman mujsharije, një farë triumfalizmi, që është i dëmshën dhe që provokon manina kunder goditjen, provokon kunder reakcion, se dhuna prodhon dhunë, nuk ka, kësë ka bova ki nërysh. Kjo është për keqardhje, veç mas edhe në Skenderaj, në fund fundit, po thëmë, na duhet me ditë bre gjithë, na jena vlazen bre, një atë dhe e kena, zjedhet vinë në shkujnë, njerëzit mesin këtu. Qëtë filozofi duhet këta politikan me e bon, mënyrë veprimi, me dalë, unë besoj koha o konë sot, gjitha partit me dalë me një deklarat kunder përdorimit dhunës si mjetë për arritin e qëllimit politike, edhe deklarat të përbashkët me bon, edhe me ullë tensionet, me ullë retoriken, nuk ka hajrë edhe me fitu pushtetin, nëse fituat me zërë, me dhunë edhe ty pështru të tjërët. Kështë që kjo definitivisht mu, si qytetarë t'i venim, më banë për një me me qenë i mërzitun, si që në njërë absolutisht shumica e njëzve, dhe do duhej nështa që tu jena në pikën e fundit, që qytetarët duhet fillojnë ta refuzojnë modelin edhe mesazhet e dhunës. Pak ma parë, kërë e pate aty Grenelin, i pasha shamje që i bashkën aty, i ashajnin kishën, i shahejnë nona, zyrtarit ta, shikon, na kena më rinë një pikë ku është kriju, kam frikë me e thonë dhe pej vetës, një gjendje pararevolucionare. Dhe jo rasisht për përdurit retorika, jo referendum, nuk janë zgjedhje këto për në referendum. Për te referendumit është revolucioni. Dhe revolucioni më ne ka kunde revolucion. Dhe ajo është me shti shtetin në kolaps. Apeli jam, po thomë si njeri këti veni është, duhet me ullë tensionet të tonë, vismas politikantë, me fullë qka kanë menë me bo për zhvillimin e Kosovës. Për tensionet, profesor, duke si kur janë nga gjitha taboret politike, gati-gati. Nuk thash që si janë, thash një aksion e prodhon kunder reakcionin. Këtu mo nuk pëmbetet mo situata, kam frikë që nëse vazhdojnë kështu situata mund daljash kontrolit. Pra ne përbëjë këtë apel me ullë tensionet, me gjithë partit politike një hapsir me bo një deklarat për bashkët, kunder dhunës, edhe për zgjedhje pasurës e interesi vitali Kosovës është me pas zgjedhje të pranushme edhe zgjedhje të lira dhe demokratike, e jo me endryshu, si me thonë, vullnetin për mes akteve të pahishme. Profesor Gashi, ju dikur vetë keni shku për të kërku vota sa ishit në garë politike, në përtubime e takimet të ndryshme, kjo që farë pamë sot, jemi në një Kosovë që nuk është edhe aqë madhe dhe se cilje ka të drejten, të shkoj dhe të bëj fushatë, të bëj takime, vizita ndryshme. Si shpjegohet kjo? Pikrisht këtu desha ta nisë, ma dje si kur ma ledzut mendimin. Unë pajtoj me krejt spjegimin që e dhanë dy kolegët. Unë dikur, si nën kryetarja kërës, kam bo fushatë edhe në Skenderaj edhe në Drenës. Edhe nuk kam pas asë një fishklim, asë një problem. Sigurisht që ato që tha profesor Krasniqi, disin para fushata, nuk jemi mësu me po këto loj farkime dhe këto loj konfrontime dhe këto gju, nuk du me para gjyku po duke dëgju debatet gjdo natë, po konsideroj që pak po i kontribuan edhe një pies e medjave këtyre konfrontimeve, sepse ne dim që krahu PDK-ja, si do me thonë, si me thonë suksesore, si pasardhëse e krahu të luftës, gjendet në një situatë jo të mirë për shkak të arrestimit të dy liderve të saj. Dhe është kriju një diskurs në një farë mënyre që gjitha ato vlera në një farë mënyre, jo vetëm PDK-ja, po dhe dy parti tjera që janë me provenience luftën, janë duke imbrojt. Janë duke imbrojt qëllimshëm, sepse janë ataku në mënyrë shumë të padrejt vlerat e luftës. Dhe na nuk e dim ku do me dole e gjukat, do me thonë do me gjuku si duke të krejt luftën e uqëkës. Dhe këtë diskurs që kanë partit e luftës tash në promovimin e vlerave, në studio televizive del dikush dhe thot aj që votën Hashim Thaçin, ose që votën ato është ose i krisur, ose i qmendur. Dhe kjo ka acaru, ka elektrizu një pjesë të elektoratit që me thonë tradicional të partijës demokratike, po dhe të partijëve tjera. Dhe normalisht që... A i mund tjetë vetëm një mendimi një qytetari? Krejt në regull, po kjo po përsëritet gati për çdo natë në për disa studio, dhe kjo nuk po më pëlqen,
sepse na të gjithë menoj që në qëtë momentum duhet me qenë në mbrojtje të qatyre vlera, se ato vlera e në fundamentet që ti shtetit, për cilën apo flasum që shme afirmu dhe që shme e zhvillu në planin ndërkombëtar. Dhe deri sa është kështu, menoj që duhet me qenë mesajet që dalin në publik, duhet me qenë mesaje ma unifikuse dhe jo mesaje konfrontuse. Dhe unë menoj që a incident atje nuk kam informacione, sinqerisht për ju tham, asë një informacion se kam, menoj që është reagimi momentit, është për një farë mënyre, është morë nështa nga qytetarë që ndëgjojnë gjithë mramje, dhe një farë mënyre menojnë që tash kundërshtarët e vërtet të PDK-s qenë kanë këta dhe hajde të mos i lëm me... Unë sigurisht se si akt nuk më pëlqej, unë thash kombo vetë fushat në një parti që nuk ka qenë PDK, në Skënderaj dhe në Drenas dhe së jam përbol asë njëherë me situatë atila. Uroj që kërkushme dhe nuk më pëlqenë, absolutisht ajo. Dhe unë menoj që aty ka me pas një reflektim edhe të Partisë Demokratike edhe të njerëzve. Partia Demokratike e Kosovës dhe në Skënderaj ka lëshuar një komunikat ku e cilësën si provokim vizitën e Zotit Kurti në Skënderaj dhe thot kështu. Dega PDK-s në Skënderaj e konsideron të papranueshme vizitën e Albin Kurtit në Skënderaj e shoqëruar nga spija speciale e policisë së Kosovës. Vizita dhe aktivitetet e Albin Kurtit në këtë formë janë plotësisht papranueshme, pasi që qytetarët e Skënderaj dhe Drenicës ngjallin kujtime të kohëve të errta për Skënderajin dhe Drenicën. Kjo vizitë e blinduar kishte për qëllim provokimin e qytetarëve të Skënderaj dhe viktimizimin e mëtutjeshëm të Albin Kurtit me qëllim të përfitimit elektoral në prag të zgjedhjeve. Vizita e Kurtit sot në Skënderaj u realizua e shoqëruar nga njësi speciale të policisë së Kosovës, gjë që nuk ndodhi para pak ditësh në veritë e Mitrovicës. Kjo është ajo çfarë po thotë me që ishim duke folur për PDK-n. Profesor, kjo komunikat të PDK-s për vizitën e Kurtit? Ai, është komunikate një degje atje lokale, unë me thonë drejtën besoj që qendra s'do ta kishte shkru kështu, edhe s'do të kishte nevojë ta shkrunte, po këthejmë edhe njëherë të atëm atë që tash maherët. Nuk s'ka njeri që me menë kry që arsyton atë, po... Po pse duhet cilësot provokim kjo? Pse duhet cilësot provokim? Ata kanë po atë provokim, na nuk i dim, unë asë për maronën, asë një fije, se s'po di, na s'kemi informat për me ditë, a kanë pas ata shenja që të dalë që ka qenë provokim apo s'ka qenë, apo vetëm e kualifikojnë si të tilë, është pak problem, me thonë, shtu që unë e marë këtë si thjesht një, s'ka me thonë, një deklarat me temperatur pak matnallë të një degje të Partisë Demokratike, nuk e besoj në qender që do të ashkun të kush kështu. Profesor Krasniqi? Unë më i menë tash derisa po flasim, në një palë zedhje, një zyrtari lartë i AK-s ka pas thonë Isa Mustafës që ka lyptin dhe qanë. I një të gjë, të kujtohet, dëmonë, kjo mënyrë, thash është që ajo që e përmenë në fillim, është instalu një farë filozofie që është antidemokratike në sensë, si në Deçanë, si në Skënderaj, si në Podijër, si gjithë kënë. Politikanët kanë drejtë shkojnë në gjitha visët, gjitha fshatrat, gjitha lokalitetet, ta bëjnë fushatën e tyre. Normalisht, ata kanë përgjithsinë e vetë që të mos, për një metë mos nëzisin, të mos flasin gjukë të rejtje, sa të kenë respekt elementar edhe për kundërshtarët politikë. Se po thamë, mbrenë, vlazën jemi, nuk kemi ka ja mojmë. Por, problemi është që kjo, që e keqja e prodhën të keqen. Nëse shkon me një ndjen të triumfalizmi, të një arogance, ajo mundet me plasu. Edhe ajo që tha profesor Gazhi është absolutisht e sakt. Këtu disa debate që s'ka të bëjnë normalisht me RTK-n, por me disa debate në disa media kablore, për një menë për nëzisin gjutë të rejtjes. Për shemën, si mund është me spjegu, si mund është me koptu trunin sonit, me thonë që mos i fyj vëtusit e kraljeves, kur fletë për vëtusit e PDK-s. Shiko, unë e kuptoj... Po smerimi me ata që fartur dhe studiët tjera, sepse... Unë e më gazetarë vetë, unë e kuptoj edhe gjak nëzetsin e debatit edhe sen. Por, janë bre disa kufi, bile janë disa tema që s'duhet me i diskutu fare. Nuk është temë bre ma, për shemëll, vlerat e UÇK-s. Aja është vlerë sublime, është pjesë e identitetit këti shteti, është në temelit e ti. Nuk i asë pse ndonë ma, asë nuk i pse diskutën, asë e lombra to. Pse nuk mundu me full që tashna për problemet e mungeses vaksinave? Pse s'mundu me full për rritjen e varfëris që është e të mërshme të rritë për dit? Të flasim dhe për këta. Shërbimeve shëndetsore që janë problematike, problemin e zhvillimit ekonomik, do manë kemi një spektrat madhë temave që nëse ato parti kanë programe, nëse kanë platforma, o nuk mundu me që krytë prej tynë të i spjegu ato, por
në mungesë të programeve, edhe në mungesë të ekspertizës, atëherë nxihen që si tema që prodhojnë konflikt, dhe pe konfliktet në fakt prodhohet gjithmonë veç një dëshprim edhe më i madh i qytetarëve, dhe kjo është keq për një mend. Është edhe reagimi i kryetarit të Skënderajt, zotit Bekim Jasharit, i cilin dhe da lexojmë tash: të dashur qytetar, jetojmë në kohën e pluralizmit politik, në kohën e demokracisë liberale, ku mendimi i lirë politik, bindja politike është drejt fundamentale dhe e garantuar me ligj. Secili nga ne ka të drejtë të shprehë bindjet e tij politike partijake në mënyrë demokratike kudo në Kosovë. Shoqëria jonë bazuar në sfidat e skaluarës, me smiri e di dhe i vlerëson lirit dhe të drejtat e njeriut. Komuna që unë udhëheq është të gjithë shqiptarve që ja duan të mirën vendit, andaj secili nga ta është i lirë dhe i mirë së ardhur kurdo dhe pa asnjë breng. Për këtë kam punuar dhe do të vazhdoj të punoj pareshtur. Ky është reagimi i zotit Bekim Jashari, njeriu i familjes emblematike të Kosovës. Sigurisht shumë korrekt. Secili do ta akceptonte një çësje të tillë të një kryetari, ai tek fundit edhe ashtu nuk është kryetar politik, madje në partijak si më thon, ai është kryetar kandidat i pavarur, po edhe po tishte një parti duhet ta thoshte këtu se ai kur e merr postin e kryetarit ai duhet sillet si kryetari i gjithë qytetarëve, pavarësisht bindjeve të tyre politike, po edhe në esencë dhe në përmbajtje është shumë korrekte. Kështu do të duhej dhe unë mendoj, unë thash nuk përkrahet ajo, po tash se si ka arterit ajo ne nuk kemi. Mirë tha profesor Hamiti, nuk kemi informacione. Po, profesor Hamiti, po dalim te ajo që tha profesor Krasniqi. Kauzat në këto ditë të cilat po i shfaqin subjektet politike deri më tash duket sikur nuk janë edhe aq përmbajtësore për qytetarin. Pak debat për vaksinën, pak debat si të mbijetojmë në këtë kohë pandemie, pak oferta për të kalu sa më lehtë dhe pa pasojat mëdha gjithë të çfarë na ndodhi. Ofertat e partive politike në këtë kohë pandemie si i ke pa? Për asaj kam pa unë, edhe ti them të drejtën, kam interes të shohë të gjitha, sepse fundi ato janë zgjedhje për kuvendin e Kosovës, as janë referendum, as janë zgjedhje prezidenciale, as janë zgjedhje për kryeministër. Janë për kuvend Kosovës që do të prodhoj pastaj qeverin dhe eventualisht do të mund të zgjedhë edhe presidentin. Unë, deri tash, kam parë pak nga programet e partive politike, esencialisht ose para sa ka pasur, se nëse përpiqe shumë i gjenë, ata që i kanë nxjerrë të shkruara, një pjesë po japin tash për shkak edhe të situatës me pandeminë në forma elektronike, me video që mund t'i shosh, po duket sikur këto janë në plan të dytë, edhe për pajin e partive politike, edhe për pajin e kërkesës për debatet për cilat folëm pak më herët. Sepse po them prapë, domethënë ka pak debate për programe, ka pak mundësi të takimit me elektoratin dhe tash gjithë përpjekja bëhet që të mundet tjetëri ose të heshtë tjetër me zhurm mediale. Dhe këtu kemi një lloj çorëdije, këtu s'ka bashkëbisedim. Dhe programet unë deri tash letë më thot dikush, ja them drejtën, unë s'kam marrë të bëj s'ka të them as zëvendësin e asnjë informacioni, sepse se kemi këtë detyrë sonte. Cili është programi të azomi vetëvendosis që po e projekton vetën dhe një pjesë e medjave po projekton si fituse, si parti që do dalje para. Sondazhet, të gjitha që janë publiku deri më tash, e kanë nxjerrë parën. Cili është programi tyre? Dhe më thonë, ka një parankesë, jo s'po dalin sepse po marrin për kraje nga vetë fakti që s'po dalin. Dhe më thonë, ne askush se shtro problem që ne s'po dim, cili është programi tyre ekonomikë? Çka parashojnë ata për Kosovën, raportet e saj me botën? A një mend do të shkojnë? A subjektet tjera nuk dalojnë këtë drejtim? Jo, dalojnë pak më shumë, po t'i shini, nuk po them që janë bo shumë dëshme, e thash vetë që janë bo, po ka diçka, po unë shpresoj që në këto, sa për kanë me 10-12 ditë, do t'a bëjnë, sepse kjo ka rëndësi, që populli, votuesit, të votojnë, masit kënë marë informacioni për dhe ditur se cili është njeriu, deputetja, që do donë të ta voton të për të quar për para kauzën ose çështje që aj ose ajo i donë. Si aktivist i LDK-s që jeni, sonte si e thirur për këtë punë, të flasë shtu, por a e din sakt se çfarë ofron LDK-ja në këto zgjedhje? Ju si aktivist, si antar i LDK-s? E di, po prapë thash që s'kam ardhur ta bëj këtë dhe nuk po ndroj këto. E ka program edhe ekonomik, është një lloj vazhdimësie programit që ka qenë deri tash, është punë s'ka pas edhe arsye të ndrrotat shumë, sepse është tash 5-6 muaj qeveri. Në marrëdhëniet me jashtë LDK-ja ka këtë traditë tash e 30 vjetë që punon me miqt
punon me të dyja formacionet të SHBA, punon me SHBA dhe me BEIN, ka që janë në favor të vendosës mardhonjë me Izraeli, kur ke formacion tjetër që ka që janë, ka thonë, bile do të rishikohet kretë marveshja Washingtonit. Edhe ke formacionet të tjera dhe protagonist kryesor që po thëmë, po me fjartë të veta po thëmë që Kosova është e përkoshme. LDK-ja thotë që Kosova është e përhershme shteti pa marri Kosova. Kështu që edhe në fushën e socialit tjera, po thashtë s'ka marrë të avëkë të asë këtë program nuk është. Po, saherë që po bën kritik, disi, sikur po thëmë kushtimisht po e sulmën vetë vendosin në atës e qëfar ka thënë të tjera subjekte politike, gozan hije po i lënë. Unë, cila të lashën hije. Po, ata ke vetë vendosin në se cilën fjali gati që e the. Ti po akuzon pa të drejtë është. Jo, s'pa akuzon jo. Pa të drejtë, se unë tash nuk kam dëgju program, asë tash që kanë të tila ose të ati, asë mira së tjesë më duket. Unë tash s'kam dëgju, nuk tash që kanë të mira po të kesë. Programin në bëhe. Thani një rast që dikush e cilëson të përkoshme, dikush në tash bëj, dikush e të dushtu. Kjo është problemi maj madhë. Masi polim edhe një minut dy. Masi polim për dy temat më dhajën këtu që një mend duhet jenë bi partit dhe të mos diskutohen ma. Që Kosova, shteti pavari Kosovës është projekti përhershëm. Ne duhet të punoj për konsolidimin e sajtë mrenshëm dhe të jashtëm dhe që lufta qlirimtare është luft e popullit Kosovës, po ka 2-3 informacione që e shojnë vetën si trashëgjimtare, po edhe në këtë pikë, masi po thumë, kritikon vetëm një, keni partijit vogël atje që po thotë është vetëm ne jemi trashëgjimtare të qlirimtare, që ka gabim partija Limajt po ashtë, nëse donë me folje dhe për të tjerë. Dhe më thonë, unë duhet i shokë të tema pak mashtë. Absolutisht, unë personalisht jam kundër kësaj, sepse UÇK-ja është e popullit e Kosovës dhe nuk i përket asnjë subjekti politik, por profesor Krasniqi, do të ishte ideale besoni nëse qytetari me të vërtetë do të votonte për programin. Unë nuk di ndonjë statistikë të saktë nëse qytetarët në masë të madhe votojnë për programin, sepse është thënë shpesh në për analizat ndryshme, ka parti që janë kryesisht lideriste edhe me diskurs populist. Po, bashkim, çështja është kështu, shoqëria jonë është shoqëri heterogjene dhe konfliktuale në strukturën e saj shoqërore. E para, për shembull, si tash unë kam evidencuar një 5-6 grupe sociale të cilat do ta determinojnë fatin e zgjedhjeve. Në një është rinia e pa punë dhe pa shpresë që kanë marrë një arsim të dobët dhe këta janë me të drejtë janë shumë të pakënaqur me atë që farë ndodhë në Kosovë dhe këta janë që janë duke ja dhënë një pjesë të ritmit fushatës përmes rrjeteve sociale. Atje kanë kriju një farë identiteti, atje prodhojnë atë që e quajtëm gjuha urrejtjes dhe ky është një kontingent i madh votues që është realisht i radhitur më shumë ti mas vetvendosjes. E dyta është diaspora. Ka një rigjallrim diasporës e cila në vitet e kalume, për hirtë vërtetës, tashun për kritikoj PDK-n, edhe LDK-n, e kanë injoru në qeverit e kalume në njërë drastike diasporën. Ka nërë njërzit në pushime, gjysa pushime ju ka shku në për komuna, të e marë një certifikat ose një letër njëftim, dhe ajo ka prodhu një frustrim, dhe tash keni rigjallrim të soj. Ata nuk kanë projekt për Kosovën, po të garantoj, se i njësh shumë njës, ata kanë inat me elitat, dhe ata votojnë për inat, dhe kjo deformon, realisht ka me deformu edhe, si me thonë, vullnetin qytetare. E keni grup të madhë në administratë shtetërore, që jenë zyrtarë civil, staf civil që a quatë. Këta njënë të rrezikum prej ndryshimit që më në marë për dhe të vendosi, sepse shumica për tyne jenë të punësum në bazë të meritokrasisë partijake, me fëllë të vërtetën. Dhe tash këta njerëz një farë mënyre janë të friksuar sepse shumë prej tyre janë me kontrata mbi vepër, me kontrata të përkohshme. Pastaj e keni një grup të madh veteranëve të luftës, të familjeve të dëshmorëve, këtë që e përmendëm, të cilët po ashtu ndihen në një farë presioni edhe prej mediave dhe prej këtyre debateve, janë hap debate të dhimbshme për ta. Atje ka pasur edhe manipulime dhe falsifikime, por kontingjenti si tillë nuk është dashur të vehe në diskutim që është. Dhe ata tash janë një grup kogja aktiv në këtë fushatë. Pastaj e kini pjesë tjetër të fshatarsis, që gati 50% e popullësisë tonë jeton katun, në fshatëra. Edhe ata e kanë një farë, se më thonë, konfuzionin, një farë lëvizjeje. I kejnë eliten intelektuale, e cila është nuk ka shumë ndikim në fushatë, por ka një farë ndikimi moralë, me formatin e saj, kështu që krejt këto grupe kur t'i shikosh, ose për shkak të grupin e madh pensionerëve, është një grup i marginalizum, një detaj për kallëzë juve dhe publikut, para 3 muajve kom dalë në pension, hala nuk i kom dorëzu dokumentet. A dini përse si kom dorëzu? Sepse ta lypin fakturën
e rrymës që duhet me kon edhe ta lypin jo certifikatën e lindjes, po ekstraktin e lindjes. Dhe ky është një cirkus, ky është një kiamet që ndodh me penzer. Pra, është një shoqëri me disa grupe të mëdha, sociale që janë disa të pakënaqshme, disa të friksuame. Dhe që kjo manena e prodhon kontingjentet e njerëzve që shkojnë tubime, edhe që shojnë edhe bërtasin. E tash, politikanët e mençëm, ty e ditë konfliktin social që ekziston. Duhet me ulë tensionet, duhet me dhënë mesazhe paqëtuese, e jo mesazhe me e nxit këto. Prandaj në këtë kuptim po thonë, unë personalisht jam kam qef zgjedhjet me përfundu mirë, le del be rezultatit cili del, unë që tu jena, cili do që të vjen nëse punën mirë, mirë i bje Kosovës, na bje mirë tonëve. Pra nëse nuk punën mirë, rëzojnë cila do qeveri që shkon, prandaj krejt problemi është, shoqëria jonë nuk është shoqëni e rehabilitume, mbas luftës, shteti jonë nuk është shteti përmbyllun, prandaj theksin gjithmonë vetë kjo përgjegjësia më e madhe elitës, por edhe tani e fundit ndërgjegjësimi qytetarëve. Nuk mundën qytetarët me prit që bëhet mirë, nëse votojnë me un inat, nëse votojnë me urrejtje, dhe nëse nuk votojnë për interesat e tyre reale. Nëse fjala vjen një parti thotë kam i rrit pensionet 30%. Pensionistat duhet me njek çatë linë programit. Nëse një tjetër thotë që unë kam i hap rrugën diasporës, ata duhet me votu. Do më hanë, duhet me shku në bazë të interesave të votuzve e jo në bazë kësajna që po ndodhe që është në fakt ma shumë problemi një loj indoktrinimi që ka ndodhe me grupet caktume. Vishkurt se u tha shumica, shumë qartë u tha nga kolegët këtu nga profesorët e ndërum. Unë mendoj që pse nuk ka, do me thonë programe dhe pse nuk ka premtimet qarta programore, unë konsideroj që se cilën nga partit, po ndoshta partia që pretendon dhe është ma e sigurët se do të dale para dhe do t'i bi bara që ta krijojë qeverinë, kursehet nga premtimet, sepse viti në cilën jemi, në base dhe viti pasus do t'jetë vetë shumë i rëndë për t'u përball me sfiden edhe të pandemisë, po sidomos me pasojat ekonomike të saj. Dhe se cilën nuk dënë me u lidhë për fjallën e vetë, e ke po, kapën për tema puro politike, për tema që nuk do duhet të ishin, si me thonë, primare dhe fokus i votusit shumë, sepse janë inate politike, janë, do me thonë, farkimet liderve, qëndrime, si qashtu që zhu tha këtu, do me thonë, mëjshie cili po e mund tjetrin, dhe me ato dojnë të fitojnë vota. Po pa dhonë premtimet qarta, kjo lexohet shumë. Unë pak po e shoh, tash s'po du me i dallu, po e shoh Partinë Demokratike ka qitë diçka në opinion, ka qitë diçka në letër, ka programu, ka paralajmëru diçka që ato të bëjë. Po unë e shoh edhe si shumë të vështirë që krejt ato premtime që jepen këtë fushat, do të ketë mundësi Kosova me gjithë vështërsit dhe me një buxhet tepër të limituar, e të vështirë me e mbush edhe ato që e projektojnë si buxhet, sepse na po harrojmë që sektori privat dhe investimet në sektorin privat, subvencionimi sektorit privat me një pakot mirë filtri me këmbjes, mundet me endihmu e nesër përballjen me problemet që kemi pas ekonomike. Nëse nuk funksionon mirë sektori privat, nëse dhe diaspora qalon në remitenca, ka me mush buxhetin, shtrohet pyetja. Dhe më thonë, këtu menoj unë janë arsyet pëse shumë lider të partive nuk po dalin me premtime qarta, keme bo këto, sepse e din që mas një muj duhet me fillu me i përmbush ato që ka i premtonë sënë. Në fakt, kauzat kryesore i kanë gjithë të cila, vetëvendosja thot që korupcioni do të zhduket me ta, drejtësia do të vërë në vend, do të ketë drejtësi për gjithë, dhe klasa vjetër politike është koha që të shkojmë në shpe. Me që ishim duke folur për shtetin, profesor në gjithë nëzitë Spahium, po thot, nëse kemë mundësi të pyetë Muhametin, nëse shteti Kosovës është i përhershëm, atër çka ju duhet flamuri kombëtar në zyrët e LDK-së? Çka ju duhet flamuri kombëtar? Po, Kosova ka flamurin shtetënor, edhe është flamuri kombëtar, është flamuri shqiptarëve. Kështu që unë nuk shoh aty, puna identitetit është më ndërlikume, është shumë stresore. Një njeri si unë, është, po them tash nëse hym, është lapian, kosovar, shqiptar, evropian, pjesë e këti universi, kështu që unë nuk shoh kur parë kundështi këtu. Nuk shef? Jo, po, Kosova është e përhershme.
dhe LDK-ja është për Kosovën e përhershme, dhe po them e përmenda, tash nëse doni, Ramush Haradinaj po flet për bashkim e tjerë tjerë, këtë kohë që është stin, pra ndaj po i quajt, këto e pak eksploatim për dorin një qështë i pushatës. Për një union? O, nuk për din as veta që ka pëtët. As tash, kur kanë gjesje në konsolidimin dërkomtarët Kosovët, gjdo loj prënëcimi tjilë prej protagonistëve të rëndësishëm, ish kryeministra të dytë, pretendent për funksionin në të ardhmen, është i dëmshëm për Kosovën, dhe ky është hallim. Nuk është hallim sa vota do të marë i pari ose i dyti ose atë do të dalë i treti. Hallim është ky. Fundja ne krenojmë edhe mburëmi, këmë duket kohët e punit një pjesë patët drejt, me atë besën. Ne kemi thonë se e duam shtetin e pavarë është projekt në ndërtim tashe 30 vjetë, ne këtë e kemi edhe të shkruar, marveshën ndërkomtare, edhe duhet punojmë për të bërë Kosovën të njohur universalisht. Ky është projekti. Këto zgjedhje apo bën më interesante, profesor Kasniqi, me që janë shumë afër edhe zgjedhjet për president, dhe janë dy kandidaturat e vetë shpallura, është Zotit Haradinaj dhe Zoni Osmani. Janë tri palë zgjedhje, në fakt se në fund vitit ndukët sa maj menjën edhe zgjedhjet lokale, pra është një vit interesant edhe i vështirë. Po ashtu, përveç problemeve ekonomike dhe pandemisë, edhe zgjedhjet, si po e shohim, dinë me e vështirësu situatën. Zgjedhja e presidentit padyshim që është kompetencë e parlamentit, por me këtë lloj konflikti që ekziston ndërmjet partive, gjasat nuk janë kurrë fare, s'po ku tash për tash presidenti, se jo për të zgjedhur këta dy që janë kandidat, po për të zgjedhur ndonjë president realisht, sepse edhe ai mekanizmi që ekziston për 80 deputet në sallë është jashtëzakonisht, domethënë nuk është menduar, edhe kjo na nxjerr te një problem i madh. Unë jam i bindur që kushtetuta e Kosovës është bërë për një shtet ideal, po të përdorim një sintagmë të Platonit, e nuk është bërë për një shtet në tranzicion, edhe një shtet me këto probleme që i ka, kështu që tash kena vështirësi edhe kësaj natyre. Por këto mund të kalohen nëse partitë, po thamë, i ulin tensionet, nëse gjejnë një gjuhë të bashkëpunimit për interesat strategjike. Nëse nuk i gjejnë, atëherë unë jam i bindur që mund me vazhdu edhe një kohë manipulimin me publikun, por edhe publiku dikuna i vjen majet hundës dhe gradualisht mundet me u shkëput prej tyre, nëse ata, si tha profesor Goshi, nuk japin premtime dhe njerëzit i votojnë në tym, nuk din pse i votojnë, nuk kanë programe, dhe aq më tepër nëse nuk bashkëpunojnë mes vete. Marrim situatën reale dhe pastaj hipotetikën çka ndodh. Në situatën reale kena po, kur varet qeveria nga lista srpska, a është qeveria shantazhume vëllai? Është qeveri që s'mund me realizu asë një loj programi të interesave shtetërore. Dhe ta që falë logike ka me bashkëpunu me listën sërbska dhe me pas vjatë kushe nërmje veti. Pra, jena në një moment që nështë akto partit duhet të bashkëpunojnë, të ndryshojnë filozofin edhe të shojnë realitetin bre, se nuk mundën më kryin veti, po duhet vetëm me bashkëpunem për të mirën e përgjeshme. E nisi me ju dhe të apërfundoj me ju, profesor Gashi, ashe zgjidje edhe për presidentin, apo mund kemi zgjidje të reja, për pasu një zgjidje pastaj? Në fështirë, do me thonë, mu më duken shumë, po më nej, të parakoshme dhe jo shumë, ndoshta e kanë këtë efektin, shumë për dihune, paralajmëru, simptomatik, simbolik, paralajmërimi, shpallja kandidatura. Kjo nuk është model, asë nuk është rast që ka ndodhë maherët në Kosovë, sepse këtu janë zgjedhje parlamentare dhe janë zgjedhje për deputet dhe pasaj prezidenti zgjidhet nga deputetet. Unë menoj që këto shpallje tyre dy kandidatura veç sa e kanë kompliku dhe pozicionimet do t'jene dhe matë forta të partive që nuk janë pjese e koalicionit eventual qeverisës, do t'jene pozicionimet matë forta më smilon me shku këta dy. Dhe kjo mund të qoj të zgjedhje tjera, për shkak më zgjedhjes presidentit. S'kisha dosh, do më thonë Kosova se ka asë gjendjen, asë luksin në këtë kohë të vështirë pandemije e varfrie, me i pas tre polë zgjedhe për një vetë, qysh u tha këtu. Unë base edhe rezultatet e 14 shkurtit
e qartësojnë pak edhe perspektivën e zgjedhjes, çysh ka mu duk perspektiva e zgjedhjes presidentit. Tash është pak e hershme me fol, mund të kemi edhe subjektiv. Kështu që unë mendoj duhet prit rezultatet e po, po hipotetikisht edhe nga ajo praktika parlamentare vështirë është të bëhen 80 vota të një koalicioni pa, që zhuta këtu, pa listën sërbska për ta zgjedhë prezidentin. Se të ke fundit, edhe aty nëse e ka ndorë qelsin lista sërbska, së është mirë për shtetin e Kosovës. Zgjedhë një presidenti që është një farë mënyre kushtzohet nga votat e tyre. Faleminderit shumë personat, dhe besoj të jemi sërish bashk. Faleminderit shumë, nderuar. Miq nderuar, faleminderit edhe juve që na ndoqët që do të jemi sërish sot bashk, sepse ka kaluar ora 12 në orën 20:30. Miropafshim, natë mirë.